Mirëmëngjes të dashur qytetar. Duke parë shqetësimin gjithë një ndritje dhe mbi bazën e një informacioni të ardhur nga drejtoria e shnetit publik, mbi avancimin e smundjes Covidit, duhet të bëj thirrje si qytetar, si kryetar bashkie, si të përqendrohemi shumë më tepër se sa jemi përqendruar. Lufta jonë e përpjekja jonë gati edhe pak muaj na ndajnë nga 2 vjetë, si që bashk jetu se me ne, e që vazhden tjetë, që mori shumë jetë njerëzish. Falë për kushtimi tuj, ajo u ba e kufizuar. Por kjo nuk do thotë që ne bam gjithë qka që është të mundër, por ne duhet bëjmë shumë më tepër se sa. Edhe vetë nga natyra e mos njohjes këti kësaj smundje, na bani që të na zanën befasi për shumë e shumë problematika. Por sot, kemi të bëjmë me një periudhë dyvjeçare, ku se cili qytetar ka marrë një urit bazë për të mbrojt, për të luftu me të njëjtën forcë si luftën edhe smunja. Të dashur qytetar, një jetë është shumë e kushtueshme. A shumë e kushtueshme sepse ajo nuk formohet vetë vetiut. Nuk është një kulturë e cila formohet për një vit apo dy. Jeta është gjaja më e rëndësishme e gjithë shkaje mbi këtë rruzull toksor. Ju nuk keni nevojë për moralizime, ju nuk keni nevojë për propagandë, ju nuk keni nevojë për të sqaruar sot se sa efekte negative, sa pasoje negative ka kjo smundje, jo vetëm thjesht me rrezikimin e jetës, por edhe me pasojat mbrapa kësaj smundje që lën mbrapa. Prandaj e pavat arsyeshme duke pas parasysh informacionit marrë nga shteti publik, duke marrë në konsiderat dhe gjithë objektivat kryesore të Ministrisë të Shëndetësisë, gjithë stafit, gjithë komisionit, gjithë procesit në tërsi, ne jemi shumë mbrapa. Jemi shumë mbrapa me një që e kemi ndorë vetë. Ju e kujtoni ditët e para të kësaj pandemie. Ju kujtoni edhe me vonë, ju kujtoni edhe shqetësimit dhe shpenzimit të realizuara për të mbrojtë. Dhe kjo nuk është rastësore. Kjo është një diçka si pasojë e mosbatimit të tyre rregullave. Prandaj me drejtë, qeveria shqiptare, duke bërë luftë përpjekje të jashtëzakonshme për plotësimin e kontingjentit të mundshëm të vaksinës. A nuk është normale kjo se secili qytetar sot në vlerësimin e tij individual pa ndërhyrje, pa ne reklam, pa ne shtys, pa ne fakt tjetër përveç se këtë që ka po dhe atë që ka pas tek pjesëtarët apo tek vedja vet. A duhet vaksinu? Është thirrja më legjitime, është thirrja më njerëzore, është thirrja që u përket këtyre institucioneve të shëndetësisë për të na bërë si që kanë bërë vazhdimisht, po punojnë me kamulje, po ndeshin në vështirësi të jashtëzakonshme për të mos abo në një kohë kur argumenti, analiza përgjithshme, organizata botërore e shëndetësisë, të gjithë organizma tjera që janë në fushën e shëndetësisë e rekomandojnë. Duhet të hesim dorë nga ato zëra të cilët janë helmues për ndërgjegjen, janë helmues për kuptimin e konceptimit se duke u vaksinuar ne marrim edhe mbartim edhe probleme tjera. Është e pa logjikshme kur një provë e vërtetuar për një periudhë kohë tash 2 vjet vërteton më së miri se vaksinimi është parandalimi, është masa më efikase si mund të marr një njeri ndaj qëndrimit të tij, ndaj familjes tij, ndaj shoqërisë, ndaj punës. Dhe si e tillë organizmi bashkisë ku apo thirrje her pas here pa dish me kalon profesionalizmin e atyre që duhet ta bëjnë këtë punë, por duke marrë shkas nga shqetësimit dhe informacionit që vinë her pas here dhe duke parë kurbën e rritjes të ti infektuarve gjatë kohëve të fundit. Të dashur qytetar, se të jena parë një detyrimi të rrojmë apo mos të rrojmë. Të rrojmë dhe të thotë që të vaksinana. Të mos rrojmë jemi në konditat kur ne s'na dhimë se tjeta, sepse jeta nuk është personale, është më tepër se sa personale, ku ne bëjmë pjesë, jemi prind, apo jemi vëllezër, apo pjesëtar të një familje, dhe detyrimi është edhe për ato. Kështu që këto kushte na del për detyrë
ki drejtonave qenërve të vaksinimit. Duke ju drejtu qenërve të vaksinimit, ne bëjmë atë të cilin shëqëria do të na përgëzoj për këtë veprim që bëjmë në fatën kohë caktuar. Nuk është sot momenti për të gjykuar nëse është e efektshme apo pa efektshme, sepse të gjitha provat të cilet janë bënë në këtë fush, kanë rezultu në kahun e duhur, kanë rezultu të efektshme për parandalimin e kësaj smundje. Prandaj ne edhe në takimin e fundit me administratën shtetërore, në zbatim të vendimeve të fundit, është marrë, nuk është një diktim me dhunë për të bënë vaksinimin, jo të dashur qytetarë. Është një bindje kategorike e cila do të na çojë në vendim marrjen tonë personale dhe kolektive, për që ne ato që nuk e mbartim virusin, por për që ne ato që duhet binim gjitha të shtresat të cilet nuk e kanë konceptin, nuk e kanë nivelin për të kuptu, sepse lufta parandaluse është arma me efektshme që na mbron nga kjo smundje. Prandaj si e tillë ne në diskutimin tonë të përgjithshëm, kemi diskutuar në takimin e fundit me administratën shtetërore, ku e gjithë administrata shtetërore janë është bënë thirrje për të bënë vaksinimi. E gjithë drejtoritë ndërmarrëse të institucionit që kanë bënë me qytetarët të bëjnë vaksinimin. Në rast kundërt, nuk ka asnjë mas ndryshkuese përveç se secili prej këtyre do të nënshtrohet tamponit javor. Nuk do pranohet asnjë punues i administratës shtetërore, arsim, kulturë, administratë bashkisë për të futur në punë, për të filluar javën në punë pa bënë tamponin. Dhe ky tampon nuk është më siç ka qenë, pa shpenzim, do të jetë do paguajnë kostën e tamponit, gjë për cilën nëse e shikon individi të arsyeshme, më mirë të paguaj, më mirë të bëj këtë se sa të bëj vaksinën, kjo është çështje e tij. Pra ne duhet heq edhe ata zëra të cilët janë na detyruar me zër, dhe dalim këtë do bëjmë ne. Të dashur qytetarë, fryma mirëkuptimit ka ekzistuar mes nesh, do vazhdoj të ekzistojë dhe tini të bindur në saksinë e kryes kësaj vaksine, do të jetë gjaja më e efektshme, do jetë gjaja më e mirë, do jetë gjaja më e nërshme si do kryjmë jo vetëm për qëndrimin tonë shnetësor, por edhe të afërmit tonë, po edhe njerëzve tonë. Prandaj edhe një herë ju bëj thirrje, ti drejtonave qendrave të vaksinimit, tu drejtojnë atyre sepse a shpresa më e madhe, sepse normalisht këto janë muaj të cilët ne jemi mësu ta kalojmë me virozat nërshme, dhe në qoftë se ne edhe këtë se kemi bë, virozat e nërshme dhe t'jenë pjesë shtes e përforcimit viral, e cila dhe t'na qoj në kondita jeshtë këndi shtrona shnetsore. Para ne të dashur qytetarë, u baj thirrje misore dhe thjesht funksionale. U baj thirrje misore sepse këto pasoja edhe unë, si gjithë qytetarë tjerë i Hoqa, duke qenë i vaksinuar, pra ndaj thamë që duhet i drejtojnë në qenërëve të vaksinimit. Të dashur qytetarë, duhet për jush, si asë njeni nga ju, mos jetë pjesë e dëmtimit të mëzbatimit kësaj regulli. Pra ndaj, thirrja ime është shumë misore, shumë njerëzore. Faleminderit për mirë kuptimin tuj, dhe jem shumë mirë njës për gjithë të rëgusit, sasiurë cilësorë, që do rritën shërbim të rritës shnetit qytetit, qytetarve dhe në marrën e masave parandaluse që kjo quhet vaksin. Faleminderit.